Mbyllja e 12 gurorëve dhe 26 furrave gëlqërorë shoqëruar me përplasje mes ministrit të Mendisit Blendi Klosi dhe dy prej pronarëve që kanë tentuar të kundërshtojnë pezullimin. Do të pjesë të tyre padyshim, po duhet ta negociojmë me ministrin energetikë për të postuar gjithë biznesin. A duhet të jetamen? Dhe ju do të postoheni. Për të postuar ju duhet ta kuptoni që kjo proces këtu do të fundojë ditë. Kjo do mbarojë ditë. Këtë duhet kuptoni. Se edhe sot të flasim me bash, kuptoni sigurt do ikin këto dhe do vinë ca tjerë dhe do jemi prapë. Ktu s'ka për të bëmë. Kërkesa e pronarëve është zgjatja e afatit të spostimit të pajisjeve për të cilën Klosi u shpreh se nuk do të ketë tolerime. Aksioni i mbylljes së çdo aktiviteti në malin e Krujës filloi që një ditë më parë me mbylljen e 4 furrave gëlqërore dhe do të vijojë deri në fund të vitit me mbylljen e 300 subjekteve që operojnë në zonën e mbrojtur të qytetit historik.